18 maj njihet zyrtarisht si dita ndërkombëtare e muzeve. Kjo ditë është krijuar nga UNESCO në vitin 1977, duke synuar rritjen e ndërgjegjësimit botëror mbi rëndësinë e muzeve në zhvillimin e shoqërisë. Edhe në vendin tonë kjo ditë përkujtohet nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme kulturore, duke promovuar vlerat e vërteta të këtyre institucioneve të kulturës. Në kuadër të kësaj dite, edhe Durrësi ka çelur dy herë tij për vizita të lira në Muzeun Arkeologjik dhe në Amfiteatrin Romak. Esmeralda Shtjefni, specialiste e guidës dhe didaktikës në Muzeun Arkeologjik për Adrianet u shpreh. Sot është dita ndërkombëtare e muzeve dhe si e tillë, vizita në muze gjatë gjithë ditës është e lirë për vizitor vendas dhe të huaj. Ju e pat dhe vet pak më parë, vizitorët tanë të parë ishin pikërisht nga shkolla, ishin student, të cilët zgjodhen që ta vizitojnë muzeun pikërisht në këtë ditë promovuese. Por nuk do të jenë të vetmi, dita është e gjatë, jemi vetëm në mëngjes, dhe shpresojnë të kemi një vizitueshmëri shumë të lartë. Cilat janë përshtypjet e turistëve dhe vizitorëve të ndryshëm për Muzeun Arkeologjik të Durrësit? Jo sepse unë punoj këtu, por realisht janë ndër më të lartat. Veçanërisht një që më ka ngelur në mendje është njëri prej turistëve nga Amerika me profesion arkeolog. Përshtypja e tij ishte pash muzeun e vogël arkeologjik më të bukur në rajon. Dhe ishte veçanërisht shumë kuptim plot, jo një turist i thjesht, por një profesionist i cili lën mbresa të tilla. Në Muzeun Arkeologjik të Durrësit numërohen rreth 2400 objekte të ndryshme të ekspozuara që i përkasin periudhave të ndryshme kohore, që nga ajo prehistorike e deri tek periudha romake e shekullit të 4 pas Krishtit. Pas mbylljes disa vjeçare, Muzeu Arkeologjik i Durrësit çeli dyert për vizitorët vendas dhe të huaj në mars të këtij viti.